Pra, në asnjë rast, gjykata nuk mund të vendosë kryesisht ndryshimin e masës pa pasur parasysh pretendimet e mbrojtjes apo pretendimet e prokurorit. Pra, kjo është një masë jashtë çdo sensi juridik dhe nonsens logjik, për faktin sepse është jashtë parametrave të parashikuar nga legjislacioni procedural penal. Po, në seancën e sotme, domethënë ju kishit të drejtën të paraqisni, domethënë provat tuaja, domethënë, apo ishte thjesht domethënë vetëm ana procedurale e sot shqyrtoi vetëm vendimi i gjykatës së faktit, i cili në mënyrë antikushtetuese dhe haptazi me ligjin shqyrtoi masën e sigurimit në masën e arrestit, pasi prokuroria ushtarake, e cila është inkompetente, jashtë kompetencave lëndore për të shqyrtuar çështjen penale, pavarësisht se disa nga të pandehurit kanë qenë subjekte ushtarake, ata nuk kanë kryer vepra penale ushtarake. Ne gjatë seancës gjyqësore kemi bojkotuar sot procesin penal, pasi disa nga pretendimet tona nuk janë pranuar, për faktin sepse në mënyrë haptazin kundrështime dispozitat e kodit procedurës penale, nuk është pranuar që të pandehurit të jenë prezent gjatë rivlerësimit kësaj maze dhe të parashtrojmë pretendimet e tyre. Pa dyshim që ne do të kundrështojmë këtë vendim, pasi ne kemi kërkuar lirimin e menjëhershëm, sepse nuk kjo akuzë nuk bazohet në prova. Është absurditet dhe nonsens juridik që persona që akuzohen kriminal për krime kundër njerëzimit të mbahen në arrest shtëpie.